Sot, kemi sfidën më ekstreme me këto pijet. Domethënë, pritin zjerë. Me këto këtu e kisha fjallën, domethënë, janë këto pijet, sfida që ndronë kështu. Si fillim, unë nuk do t'i mbyll syt, do zgjedh se cilën pije vlerësoj nga e parë deri tek e fundit, me sy hapur domethënë, me aq sa kam provuar, ç'a vlerësimi jap, dhe më pas do mbyll syt, do ta bëj vlerësimin prapë. Dhe tek e treta do t'i rendis me ratë se si janë pjetë. Po qofse e gjerë renditin e sakt, janë shmime të tunë nga 50.000 lek, nga 20.000 lek, nga 50 euro dhe 20 euro. Që që shikoni video deri fund se ka pjot galata, shtypit të bulloni like e subscribe, qoni këte video tek 2.000 like dhe shikoni video. Okej, okay, tanin, monsteri i barë më gjithës është fjidhim, unë e blerstoj nga sot të teta, këto e vendos tek vendi 4, të verdhën. Kjo nuk është se më përqen shumë, akoma nuk e kam zbuluar, akoma me shashi është. Këtë e vendos tek vendi i 8. Këtë e vendos tek vendi i 8. Kam Dragon Hearty. Hajt më dhe si bëbë se dyrë që si Red Bull njësoj më duke, nuk e di pse. Këtë e vendos tek vendi 6. Okej, Monster in Blue, i rjap notën tek 5. Kjo është me mango. Kjo që ka edhe të shien e mirë, po edhe ta prish pak tek... Nuk e di si ta shpjegoj, po... Ka një shie që ta prish në fund. Mango është, tek mango është ndronë mirë. Që që e prish vetëm një shije vogël. Kurse Monsterin klasiku nga këto për vendos tek vendi i dytë. Monsterin klasiku e vendos tek vendi i dytë. Tani këtu kemi Heldin me rush mos ka boj, po kjo është me rush të kush. Këtë me rush të kush e vendos tek vendi 7, se para nuk dhe nuk e ditë, se për përqen dhe shumë. Tek vendi 7. Kemi edhe Heldin me mol e vendos tek vendi 6 edhe këtë. Tani edhe Singeli vendi pare fiton Kortenikali, jo vetëm se jam shqiptar, po se realisht nuk e ditë. Basë Red Bullit këm përqen shumë. Që që të sej dhe më dhe parë, nga gjitha këto këtu. Po i mbyllë e blusë, se nuk t'jemi që t'i mbyllëja. Okej, po pres pjene parë tani që do mbushesh. Po pres ta mbushesh, e? Okej, mbushe? Nga ta provojmë. What? Nuk e ti që shiesh kjo! Po m'ga tërët mi disë sajtë bardo sani, jo. Ka dhe si i dhe rim. O, në duzë shumë me Valentino Rossi, një sekund. Nuk e di, mduke se shaj me Valentino Rosin edhe se disa pikët i rrëtë ose saj, qofë se shaj jo. Si jam i sigur, po si ajo po më gjanë, kësaj po i japë 3 nga 10 pikë, kësaj po i japë 3 nga 10 pikë. Okej, po prisë pjenë tjetër tani. Okej, pjenë tjetër, ishtë të varështë një e mirë. Kje është kjo? Kjo po më gjanë se jam e mango, kësaj i japë notën 6 nga 10. Në bushe tjetër? Një sekund ku është? Prap të monsteri më duke të sërë shkjo. Më të di se qa... Duke të sërë barba. Oke, shia mi për japë 7 nga 10, duke se ajo është. Oke, mere bushe tjetër. Të 7 nga 10 të. Oke, mush tjetëra. Okej, tani më matruan shiet tani, shiit! Kjo më duke se është tek... Jo, prit... What the fuck? Nuk e ti sigur me inversion e shiet! Po më duke se kjo dhe tjetë tek Dragon Hearty... Po ja... 7 nga 10 edhe kësaj, nuk jemi sigur të shabe ajo apo jo. Po nej, se 7 nga 10. Okej, bushin, kjo është tjetra. Kjo është të një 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 duke, kësa japë 10 nga 10. Pesim edhe tjetër dhe rejta më bërë që jam dali. What the fuck, shabë ka pikë theja, më të që ma rrëzë e këte. Vike si telefonin në ndë. Kjo është monster, jem, të jam 100% i sigur, 10 nga 10 edhe kësaj. Pesim pjen tjetër? Okej. What the fuck, pëse mund njëtër ashtjetë njëta? Njën nga tërë ashtjetë në nuk e di se cilë allo jesh. Nuk e di, këtë problem pa thënë. Më ndoshtë ta është Heldi me rushin e kush, nuk e di. Më nga ngellur Heldi me mollë mos nga bëja, atës e kam pëthëm duke, në duke se jo, atës kam pëthëm vetëm. Më duke të shqia njëtë, tëre 4-5 pjeve të fundi, më duke të shqia njëtë, nuk e di. O, nuk e dash nota saj që pararova. Asa jap një 6 nga 10, kurse kësa jap një 4 nga 10.
Okej, nuk e di se sa kam jetën ato. Tani tu jam çmimi që do vendosen, do mbushet për secilin ato do mbushet nga i got. Do i vendosim motra vet. Edhe do vendosë edhe çmimin, e kupton? Inshallah ato edhe pse si kanë edhe qofse i kam jetër ato të para se kush janë nuk më japin ndonjë gjë. Thjesht me këto fitoj lek. Qofse nuk e gjej do t'i marr lek të afdali. Në pjazasu që kam në shtëpi. Kështu që na fale. Tani nuk jam i sigurt se kush drejtë mund të jetë saktë, se më janë përzier shjeto 5-4 ato 4-5 shkanaçet e fundit nga jetër të njëjta gjithë. Tani nuk e di çik. Okej, tani ka ardhur momenti i fundit përfundimtari që do bëni me lek apo jo. Domethën ky mund na iku kot apo jo. Kështu që fillojmë me parat. Po pa çfarë shtrim. Fillojmë me parat. Për sa lek është kjo? Për 20.000 lek. Për 20.000 lek. Ku ke? Ma jetë dora. Ta provojmë tani? Kjo më duket se është... mos është gjë heli me mund kjo? Po. E sa ty, marim një blek, një blek, ku jam? Gjigi, tali lek të, se mos i mirë prapë, hajë qënë? Bile se më bërqelë kjo, mos e dipse. Oke, okay, tjetra? 20.000 lek i morëm. Ku është tjetra? Kjo është për 50.000 lek. Për sa? 50. Mos jam dhe i rasë, prit? Për 50.000 lek. What? Në duke se është monster i dhërë? Jo. Jo? Ure, po është monster i me atë Valentina Rosin, la i dhërdi? Jo. Jo? Mos ja dhi rasë... 50.000 lek mire? Nga e tjetër, mos ja dhi rasë... Hajde, bjerë tjetër anë i vajtë lishat me vodë anë i jo, njerë dhe fitëm njerë dhe humim lek, që s'ka gjë. Dhe më thëmë 50.000 lek i fitur, 50.000 lek i kam fituar, apë jo? Po. Nga e tjetër në pashë këtu. Kjo është për 50 euro. Për 50. Okej, okay, kjo kishe gatë qikë si shumë. Eshte pjesa e Red Bullit dhe këtyre. Në Dragon Hearted? Mos, me vërte? Si vi lek, e ca të kvila është një dhe tjera, futi këtu. GG! Ka të mene këtë se pito të tërë, se më flitë barë ku. Okej. Imi kapur 100.000 lek të tani, ose 100 euro. Ku është tjera? Kjo është për 20 euro. Për sa? 20 euro. Okej. A e me mango? Jo. Nuk e di pra vali lesh mere. Unë bali këtë tjera. Kej tjetër? Ha, ku është tjetra? Kjo është për 20.000 lek. Ku është? Ne, për 20.000 lek. Për 20.000 lek? Po. Okej. Monsteri? Jo. Jo? Ma! Po unë blek, o bla. Kjo është për 50 euro. Për 50 euro? Këtë du të gjithë se zbënë, qëmë, këtë du të gjithë se zbënë. Dhe një sa më shumë lakë që të gjithë, komentoni në komentë të gjithë, do të gjithë këtë apo jo? Komentoni gjithë, po ju presë. Komentoni të gjithë apo jo? Po pra të thamë, po, më së nga qave trapin, po! Po, kjo është me mango. Ja, po. Kuta vetës. A është me mango? Po. Gjithë gjithë. Sa lekë i tova? Gjithë gjithë. Gjithë gjithë, tu i bjetë pjerë, okej. Okay. Okej. Okay. Tjetra? Kjo është për 50.000 lekë. Për 50.000 lekë? Po. Dhe do të gjithë. Ha, monsteri, monsteri! Êshtë monsteri? Po. Klasiku, apo për jo? Po. GG, GG! Monsteri në dalaj gjithonë, sepse kur e pini atë edhe në fund fare tjep një se shije që e dalon vëllaj, nuk e di se si të shpikoj, po. Juve që e pini, ose provojnë i pini i monsteri dhe në fillin në fund fare, sa e mbaron të tjep një shije? Për 50 euro. Për sa? Për 50 euro? Edhe kjo dhe gjetur, edhe kjo dhe gjetur. Ashtë në atë, nuk e di që kam arruar. Nuk e di. Më zë është hedhin në rrush kujsh? Po. Talësh? Jo. Shri lek, sa lek jam? 50 euro. Ma ka në tjetër? Sa mbaroj. Mbaroj? Gjitë.